الشيطان الرجيم صبر شيخ فرصات يهيم لك برهم لهم بيباس مدد جديد نتياني برنافور برهم بيصبر شيخ نشمع لك أن سمامي صلى الله عليه وسلم أشرف ضيف الكويتي فاجأ مشيئة الله عز وجل جون بيتا بفاميلة في شوق تفي لن بيتا دي غطت سيد فاسوا لفاسوا يقوم بلتي جين بيتا نتيكي الله جل شانه في الجرية ستندرشنا الله جل شانه في الجرية ستندرشنا الله جل شانه في الجرية ستندرشنا الله جل شانه الله دلشان في ايش فاز الله دلشان في اي كاش الله دلشان في اي سيكة الله دلشان في اي فلاليتة الله دلشان في اي سوق انشيلة تسديد دائم كريم تاريخي تفر الله والميت الكتير في اي سامن الله دلشان في اي كريم سنيرين نيرزب شين تالي كي جيتا كتن كريسا والميت الكتير في اي سامن ويت نيرزب شالله دلشان هو i krijoj i dalloj dhe i veqoj për nga mërë të tim, të dërguarit të tim, të dërguarit të tim, të zgjedhërit të njerëzimit. U Allah dhe Rishanu prej Ademit dhe Rishanu, dhejri të Muhammed dhe Rishanu, ashtu qysh për shumë të hadit për nga mërë dhe Rishanu, ma shumë se 124.000 kanë qenë për nga mërë që Allah i ka dërguë, ashtu qysh vetë Allah dhe Rishanu për në të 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 Allah Gjeleshani dërgoj këta për nga mërë, për mënyrë që mi autregua rrugën e drejtë, mi autregua hapën njerëzë, mi autregua dritën nurin e Allahot e lusëzimit, dhe me nërgua prej epsirës, prej shkakrimit për prej të gjenërimit. Kute gjithë njerëzë, për gjithë ata që Allah Gjeleshani i boni për nga mërë, dhe i dërgoj mesin e popujve, ishë për një kohë cakune, për një periur cakune, për mesin e këtyne ma shumë se 124.000, për disara ka njëftu Allahu, dhe sa për shumë që e nuk nga ka njëftu Allahu, e ka janë në dhijën e tina, pra Allahu Gjeleshani dhe Shelej Dalej, pes prej kyne, e Dalej Nuhin a.s. e Dalej Ibrahimin a.s. e Dalej Musajn a.s. e Dalej Isajn a.s. edhe e Dalej Pejgamberit ton fundit Muhammed a.s. i Dalej për shkak veqërive dhe karakteristikave që ja ma shtesh për dalim për i për nga mërë dhe të i dalaj për shak se kena të cilë e manetin e Allah Gjeleshan hu e kryetë në mkrok me një përkushtim bafar, kena të që i dalaj dhe i veqaj dhe i zgjolli Allah Gjeleshan hu për mesin e gjithë kune për nga mërë për shak se e kajnumur provimin që Allah Gjeleshan hu i stravej në këtë dynja e batën e manetin që Allah kishtë nga duhe e kumëtuon të kjerëzit i mësuon njerëzit, unëzuon njerëzit për me styne, si sdoj Allah që leqari dhe qëj, me nga mërë të dina, për me se në këtyre pëzve, Allah që leqari mu, dhe shte dhe veqaj dhe dalej pra, me nga mërë të unë Muhammed në Isram, e veqaj dhe dalej, me karakteristika dhe leqari, me si fatë dhe me si mësi, që nuk i kishin, me nga mërë të më hëshëm, për në njërë që të bëtë majtë dashni Allah, për në njërë që të bëtë majtë zedhe Allah që leqari për njërë që të bëtë maj zelë i njëzimit, për njërë që të bëtë maj dashë i njëzimit, për njërë që të bëtë njëri kompletuëm me gjitha cilësit të fatët që Allah të rishëmë, e kompletaj vetëm këtë njëri për dalim për gjithë njëzë që Allah të rishëmë. Me të vërtetë për nga mërë e unë hamërë dhe rishëmë, ishte dalurës dhe shëmërës i fjallës të Allah të rishëmë, i Kur'ani familjar, i kursetur të zyrore, i ligjit Allah të zbriti Allah të rishanë të tërë, i shlajë i cili e kumë të i shkallën Allah, e kryti amanetin që Allah të të nga shkuve, dhe njëzit për mesaj, unë dhemë për jërësirës në drit, pe shkatrimin duhem në drit, pe shkatrimin duhem në zim, dhe kësisoj vazhdojmë dhe të vazhdojmë, dhe erit vitën e kjametit, për ata për nga mërë e unë Muhammed al-Isram, Allah të rishanë unë e bomir nek, për neve, sepse në nuk jemi mundësi, që në do për nga mërë dhe të Allah të i ka të buë më herët, me i marë në në njëtën tonë, dhe të anë e kemi një hirë kompletuar, që e kompletoj Allah, me gjitha që të zikë dhe të fatët, Muhammedin a.s. Për atë e kemi me shembu të gjallë që duhet të marë, edhe kemi me marë, edhe që në atë të rinë pas nëshë, dhe e në ditën e kiametit, për një që me përkur djetën dorë me tina, për një që me jetu të lumë të dhe të nëshëm në këtë dënja, edhe për një që me kom të nëshëm dhe të këllahu, edhe që për dy me djetën e tina, për ata Allah me dalaj, për nga me e në tonë Muhammed dhe Isra, për nga me dhe tine, me shumë cilësi edhe si pate, nëse bojmë një krasin shkurt, Isra dhe Isra, nuk ka tempi për nga me dhe, që i ka pas kjeta cilësi, ashtu që i ka pas për nga me e, edhe se nuk bojmë
për Ismail Aleyhisselam, pashtu qyshi besojnë të dhe pengamet e Allahur. Por nuk e kemi në lekë shembul gjallë njëtën tërë, dhe sa kemi pengamerin tërë, e shofën pengamerin Aleyhisselam, ka qenë bashkëshët, i cilë është mashkuën dhe shkuën, ka posë familje, dhe sa Ismail Aleyhisselam, asë nuk ka qenë bashkëshët, asë nuk ka posë familje, asë nuk ka e dhukua shmi se Allahur, nuk i ka dhamë dhe nuk ka qenë mashkuën. Dhe sa nëse bëjnë krasimin pjetër, pejgamberin tonë Muhammed Aleyhisselam e shohën fillë hetë që shtetit, dhe sa i ka Aleyhisselam nuk e shohën fillë hetë shtetit, po e shohën fillë hetë shtetëror. Nëse e marën kaundin pjetër, pejgamberin tonë Muhammed Aleyhisselam si mësuës dhe edukuës, si qëftuës dhe tërhek drejkës i njerëzve, shiluës dhe drejtuës në rrugën e Allahut, dhe sa pejgamberin e tonë dhe sa nuk i ka pasë të përësi. Nëse e marën që komandant të shtrije, e gjojnë pejgamberin Aleyhisselam se ka luftuar gjatë rrijes të tina, ma shumë se 20 lufta, ka marë pjesë, gjejshëm si kur se u tako ka qenë edhe komanduës i gjitha ushtrive, në kohën e ti, dhe sa i sa Aleyhisselam që ka luftuar kur, nuk e ka gripja në Allah, dhe e shka në kur me anë, dhe sa vetëm ka qenë që u vësë edhe dukus. Pe u vdekën e ti, se e besojmi, dhe sa Allah dhe e shka në dalaj pejgamberin tonë, po jo vetëm ka pejgamberin tonë Allah dhe Lëshanu e dalaj për dalaj për pejgamberin e tijë, sepse ishte vunë e gjithë pejgamberin, edhe për mbilti gjitha shkallën e sotashme, edhe për gjitha kohë, edhe u rëfyës për mbani e zrimin, sepse ishte pejgamber që Allah ka dërguhe, e ka dërguhe për një kohë të aktuun, për një kohë të aktuume, dhe ka marë kohën për ju dhe ti. Dhe sa pejgamberi jonë, Muhammed Aleyhisselam, është pejgamberi kësaj dhunjaje, është pejgamberi jetës në mbarreza, edhe është pejgamberi botës tjetër në ditën e gjykimit. Pashtu që është thënë hadith pejgamberit Aleyhisselam, kur njerëzit rinë gjallët para Allahut, shkojnë dhe kërkojnë që Ademi Aleyhisselam mos vafën dhe mjesëm tek Allahut, dhe sa Ademi të shkët e pejgamberit tjetër, se nuk u dhejnë i dashët Allahut për para, dhe eri pa shkojnë e Muhammed Aleyhisselam, me kohë ullër, në kryetën se dhe duke dhjit për nga meri, duke falenderu Allahu Gjeleshanu, atër i thot Allahu Gjeleshanu, të të qëfohë për ja Rasul Allah, të të qëfohë për të ndërmjetëta, për i metin tënë, e të fëtën e për gjitha i metët, e të për gjithë popuj të për nga meri që i ka dërgu Allahu, për ata për nga meri e sinam ka qenë, edhe është, për nere, për popuj të më heshëm, për të zhënjan jetën mërreza, edhe për në botën tjetër. Për dalit e pengamer dhe tije, Allah në gjeri që arme si sekte pengamer që duhet me njohë, me dit, për myshë më afrua ma shumë, me desh ma shumë, me praktikua të ahdit dhe ti ma shumë, sepse është për të mirën tonë, për të dyrja sa jemi kalimti, po edhe në botë të tjetë kërë Allah në gjeri që arme dhe të afrua logari. Për atë Allah në gjeri që arme zhjodhë për gjithë pengamer dhe, e zhjodhë e Allah në desh ti ma shumëti, emni e tije bashkë me emni Muhammed Aleyhisselam, për këtë emën, për këtë dëshmi, që shqiptojmë i për shahadetit, që tremi e shedon la ilaha illallah, u e shedon Muhammed e Rasulullah, Allah në gjereshem e krejt Turqijën dhe dhe tokën, për këtë dëshmi, Allah në gjereshem e krejt Gjeretin e Gjehremin, për këtë dëshmi, Allah në gjereshem e krejt Njëzrimin, për këtë dëshmi, Allah në gjereshem u, i ndajti njëzën dy grupe, njën ingrop që të të ndëshkan, dhe ta njën ingrop që të pashpërzim, ata cilë të shqiptojnë dhe besojnë, të trimot Allah në gjereshem u, të t'i fullën gjehrem, ata cilë të mohojnë dhe nuk e shqiptojnë dhe nuk e praktikojnë, të trimot Allah në gjereshem u, të t'i dhenëm e gjehrem. Për ata Allah në gjereshem u, e dalej për pengamer, e dalej me shpagje me Kur'anit, i cilë e është liber për të gjallë, edhe të tjetë liber derin ditën e kiametit, vërtetuar si gjitha shpagje më heqme, sepse gjithë shpagje që ka tërgu Allahu, ka pësullu ndryshime me kalimin e kohës, i vetëmi liber që Allah në gjereshem u mbrojti, edhe morën forësën e tijën për kujdes me tina, ishte Kur'anit. Në të vërtet për nga me jera njësë ramë gjurët jetë shemë në jetë të tërën, i gjallë në mënyrë që më njëftua me jetën e tina, më njëftua me sënetin e tina, me praktikua një jetën tërën, nëse dojmë në konë shkraqën këtë dënja, edhe të njëmë për edhe të qëtë, edhe nëse dojmë është përbyrë në botë të tjetët me dëretjet Allah në Gjeleshanu, e lusëm Allah në Gjeleshanu së nga uzëm, e lusëm Allah në Gjeleshanu së nga dhejëm, edhe lusëm Allah në Gjeleshanu që t'jemi shama ma fërti për nga veri, që njeri që ma t'dash, nuk njeri njerëzimit, edhe ma t'zezën e Allah, që e dojë ma shumë se sa dhe t'vezër, e dojë ma shumë se sa e vlerëtor, e dojë ma shumë se sa pasurin të orë, e dojë ma shumë se sa babala të orë, e dojë ma shumë se sa pasurin që rekalon Allah, vëllë hamdu lillahi rabbil alamin.